Këtë muaj, sektori i punëve të brendshme në Tetov, stacioni policor për siguri në komunikacioni rrugor Tetov ka intensifikuar dukshëm aktivitetet për vendosjen e rregullt dhe sigurisë më të madhe me parkingjet në qytet. Vetëm dje janë sankcionuar gjithsej 28 automjete të parkuara në mënyrë të paligjshme, të cilet janë marrë nga shërbimi komunal i Merimangës së Tetovës ose nga fillimi i shtatorit deri më tani 266 automjete. Numri më i madh i automjeteve të sankcionuara kanë qenë në zonën qendrore të qytetit, në rrugën Ilindenit, Iliria, Jena, Janë Sandanski dhe të tjera. Bëhet fjalë për më së shumti mjete të lëna në të ashtu quajturat, rreshta të dyfyshta, në zonën e kryqëzimeve, në trotuare, në gjelbrim apo në vende të tjera të ndaluara. Aktivitetet të tilla do të vazhdojnë me intensitet të pashuar edhe në periudhën në vijim, duke përmendur se për të gjithë drejtuesit e automjeteve të parkuara gabimisht janë përgatitur edhe parashtresat e parapara me ligj, ndërsa gjobat për këtë lloj shkelje rrugore rikujtojmë edhe një herë se variojnë nga 45 deri në 180 euro në kundërbler të denarit. Qëllimi është që të sigurohet lëvizje e qetë dhe e sigurt e të gjithë pjesëmarrësve të trafikut rrugor në qytet dhe veçanërisht përreth shkollave dhe institucioneve tjera publike.